Komisioni Komunal Zgjedhor në Tetov prej mëngjesit ka filluar me distribuimin e materialit zgjedhor në përvend votime. Deri në mesdit, procesi ka vijuar pas një problem, ndërsa kanë votuar gjithsej 69 të burgosur në burgun e Tetovës dhe 31 persona të sëmur dhe të pa aft. Në 6 komunat e Pologut, gjithsej ka 265 vend votime, apo 180.000 votues. Me këtë në Tetov në 117 vend votime, të drejt vote kanë 82.888 votues. Në Tearc në 30 vend votime, të drejt vote kanë 22.028 votues. Në komunën e Jegunovësit në 21 vend votime, të drejt vote kanë 10.268 votues. Në Bogovinë në gjithsej 38 vend votime, të drejt vote kanë 27.237 votues. Në Bërvenicë në 24 vend votime, të drejt vote kanë 15.186 votues, dhe në Zhelinë në 35 vend votime, të drejtën e votës e kanë 23.061 votues. Komisioni Komunal Zgjedhor nga ora 8 e mëngjesit ka filluar me shpëndarjen e materialit zgjedhor në përgjitha vend votime. Ende jemi në procedurë të shpëndarjes materialeve pasi që duhet patut parasysh se ne si Komision Komunal kemi 117 vend votime dhe deri në këto momente procesi i shpërndarjes materialeve shkon në rregull pa ndonjë pengesë. Të burgosurit dhe personat smur dhe të pa votojnë ditën e sotshme. Procesi i votimit në burgun e Tetovës ka filluar në ora 7:00 nga ana e Këshillit Zgjedhor që është kompetent për votim në burgun e Tetovës. Sa i përket votimit të personave të smur dhe të paaft, ne si Komision Komunal Zgjedhor jemi duke e shpërndar materialin zgjedhor. Ata vend votime që kanë marrë materialin zgjedhor nga ne si Komision Komunal Zgjedhor dhe kanë personat të smur dhe të paaft, kanë realizuar votimin. Konkretisht, sa kam informacion deri tani, vend votimi 1975 që është në komunën e Tetovës, ka pas personat të smur dhe të paaft dhe kanë realizuar votimin për personat e smur dhe të paaft. Një ditë para mbajtjes së raundit të dytë të zgjedhjeve për kryetar komune në komunën e Gostivarit, të drejtën e votës do ta realizojnë 123 të sëmur dhe persona të pamundur dhe një i paraburgosur, informojnë nga Komisioni Komunal Zgjedhor në Gostivar. Të drejtë vote kanë gjithsej 79.632 votues, të cilët në 121 vend votime do zgjedhin një prej dy kandidatëve. Për zgjedhjen e kryetarit të komunës së Vrapçishtit, një ditë para zgjedhjeve do të votojnë 45 persona, të cilët për shkak të sëmundjes dhe pamundësisë janë paraqitur në Komisionin Komunal Zgjedhor. Prej atje informojnë se te ata kanë arritur 62 kërkesa, ndërsa janë pranuar kërkesa të 45 prej tyre, dhe atyre do t'ju mundësohet ta realizojnë të drejtën e votës. Për raundin e dytë për zgjedhjet e kryetarit të komunës në këtë komunë të Pologut, të drejtë vote kanë 25.371 persona. Procesi zgjedhor do zhvillohet në 39 vend votime.